Organizata e njohur për mbrojtjen e të drejtave të njeriut Amnesty International ka dalë mbrojtje të komunitetit rom, pas keq trajtimit dhe diskriminimit nga Bashkia e Tiranës. Përmes një deklarate publike, Amnesty International shpreh se është e shqetësuar për dhunimin potencial të së drejtës së familjeve rome për të siguruar jetesën, shkaktuar nga autoritetet vendore në Tiranë, që kanë ndaluar ata të mbledhin mbeturina të riciklueshme. Mendohet se janë 700 familje rome në Tiranë që e kanë mbledhin e mbeturinave, si burimin e vetëm të jetesës, thuhet në deklaratë. Organizata nuk e konsideron ndalimin e menjëhershëm të mbledhjes së materialeve të riciklueshme si rrugën e durë për të adresuar situatën, pasi rezulton në mohimin e menjëhershëm të burimit të jetesës, vijon deklarata. Mëtej bëhet thirrje policisë që të ndalojë menjëherë aksionin ndaj romëve, sidomos dhunën e ushtruar ndaj tyre, veçanërisht ndaj fëmijëve. Në lidhje me këtë çështje, ekspertët e avokatit të popullit kanë marrë në pyetje për rreth një orë kryeinspektorin e policisë bashkiake të Tiranës, Florence Hoxha. Institucioni kishte bërë disa apele publike për zotin Hoxha, që t'i përgjigjej ftesës për ta pyetur në lidhje me një hetim administrativ ndaj policisë bashkiake. Kabineti i avokatit Iglit Otozani tha për mediat se kryepolici Hoxha garantoi për bashkëpunim dhe vënien në dispozicion të institucionit të çdo informacioni, akti apo praktike që kanë lidhje me këtë çështje.